i emëruar sipas heroit kombëtar të Shqipërisë në 26 nëntor 1937. Sheshi Skënderbeu është sheshi kryesor i Tiranës. Ai u konceptua si një rreth rrotullim në vitet 30, por pësoi shumë ndryshime gjatë komunizmit. Bashkia e vjetër u shem në vitin 1980 për t'i lënë vend Muzeut Historik Kombëtar. Mbi pazarin e vjetër u ndërtua Pallati i Operës dhe Baletit, dhe aty ku ka qenë Katedrala Ortodokse u ndërtua Hotel Tirana International. Në vitin 1968, në sheshu vendos statuja e Skënderbeut. Me vdekjen e Enver Hoxhës, një statuje tij u vendos në qendër të sheshit, e cila u rrëzua nga protestuesit në vitin 1991. Në vitin 2017, sheshi u rikonstruktua. Me një sipërfaqe 40.000 metra katror, ai është shtruar me gur nga të gjitha trevat e Shqipërisë. Sheshi Skënderbeu ka formën e një piramide që kulmon në vendin ku ka qëndruar statuja e Enver Hoxhës dhe jep mundësinë një njeriu të vetëm që, duke qëndruar në maj, të ndihet zoti sheshit ndërkohë që godinat për qark fundosen.